Përse shqiptarët lexojnë shumë pak, është pyetja që ngrihet pasi hedh vështrimin që Instat ka publikuar. Pothuajse 1 milion shqiptarë nuk prekin libër më me duar. A lexohet ky mosleximi mendjesh në realitetin shqiptar dhe a është vështirë të kuptohet rezultati i një sondazhi? Fioralba Hoxhallari, psikologe, por mbi të gjitha adhuruese e librave, rrëfen se peshën e librit e dallojnë mes fjalëve që një person shqipëron. Aty shihet nëse dikush ka prekur, më gjenë që vetëm letërsia ditë adhuroj. Libri është burimi i gjithçkaje që njëri u përfaqëson në vetë vetën e ti, duke filluar që nga komunikimi, mënyra se si i shfaq mendimet e ti, botën e ti të brëndshme. Le të themi që sa më shumë është lexuar, aq më bukur është shfaqur kjo, sa më pak është lexuar, aq më trisht, aq më errët është. Sigurisht kjo është një gjë që edhe njeriu më pak i lexuar mund ta di ose ndoshta s'do t'ia di gjithsesi. Kjo varet normalisht nga shumë faktor. Unë për shifrat e Instatit e thashë që në fillim domethënë më trishton, por nuk më bën pesimiste për një arsye shumë të thjeshtë, sepse 1 milion nuk është e gjithë Shqipëria. Kemi edhe 2 milion të tjerë. Varet pasaj në cilat grup mosha janë marrë, gjë që unë nuk e kam ndjekur deri në fund për fat keq, mora shifrën e mora si të dhënë të mirë përcaktuar, por mendoj që leximi fillon që nga hapat e para. Në momentin që një familje është kultivuar me leximin, ja kultivon edhe fëmijës së tij. Në momentin që kjo mungon, sigurisht do mungoj edhe në shoqërinë tonë. Dhe si e thën grup moshat, duke filluar që nga shkolla, që tashmë është futur, është edhe projekte të ndryshme që janë futur, apo vetë puna në internet që futet, duke qënë se dëshira për të mbaruar shpejt, e lën atë, sepse libri do kohën në vetë, do, le të themi, do kujdesin e vetë, do, është një botë shpirtërore, mendoj unë, që njëri e kultivon, ka atë avashtësin e vetë, gjë që vrulli madhë shoqëror që është sot, na pengon të jemi me të gjithkohës, më kupton. Dhe duke qenë i tillë, le të themi që mund të ketë lënë në errësirë një pjesë të mirë të shoqërisë. Frika më e madhe është që të rinjt sot janë të dhënë edhe mbas prurjeve të fundit teknologjike dhe kjo i bën që domethënë të rrihen më shumë nga pamjet vizuale, nga performanca vizuale e personazheve të caktuara, se sa nga ajo që mbarti në vetvete, çfarë përcjell në fund fundit. Qoftë telefoni apo qoftë tabletat që ato kanë për duar. Do të ishte në klasën e 8 kur për herë të parë do të lexonte autobiografinë e presidentit më të njohur të Amerikës, Abraham Lincoln, një libër që la në të gjumë të mëdha, aq sa dhe sot i kujton me shumë kujdes. Figura e Lincolnit ka qenë ajo që më ka shoqëruar gjithë jetën. Të paktën fjalia përvetësoni atë që lexoni, jam munduar ta zbatoj me përpikmërinë në veten time, le të themi. Nuk ka ditë që unë nuk lexoj të paktën, le të themi, një radhë të vogël, sepse angazhimet i kam shumë të mëdha, e thash në mënyrë figurative. Librin e kam mikun tim më të mirë. Nata është shoqja ime më e mirë për të qenë pranë librit, sepse siç e thash, dita është tepër e angazhuar me punën dhe me familjen time. Do thua ti, këto janë gjëra që njeriu e pengojnë, e lodhin, e konsumojnë, sigurisht na pengojnë për të bërë shumë gjëra që ne dëshirojmë. Por le të themi na kushtozojnë deri në një farë pike, por nuk na shuajnë komplet, sepse gjërat janë aty për ne. Mjafton ti shohim, ti marrim dhe ti bëjmë tonat. Jam i bindur që çare kor gjysëm morën në ditë kushdo e ka kohë për kaq. Që siç e thash, thjesht edhe në darkë, mbasi të gjithë kanë kryer detyrimet e tyre, ai gjysëm morshi ta kultivosh mendjen, besoj se nuk është as edhe një lloj gjëje e dëmshme, përkundrazi. Jep njeriu atë që i mungon gjatë ditës, qetësinë shpirtërore dhe mendore. Te cila lloj letërsie je fokusuar në këtë kohë ose në përgjithësi si natyrë? Çfarë ke tentuar? Si natyrë, unë si formim jam me shkencave humanitare, kam mbaruar degën psikologji dhe gradat i kam në këtë fushë. Domethënë natyralisht shkencën e psikologjisë unë ndjek me aq sa mundem, sepse edhe kurrikulat janë tepër të mangëta në Shqipëri, por unë mundohem ti përvetësoj ato jashtë. Letërsinë artistike gjithmonë e kam dashur, qysh herët, qysh në hapat e mia. Qysh në kohën kur në gjimnaz lexonin Baudelaire-in, Nerudën, autor gjenial si puna e klasikëve rusë që unë kam shumë për zemë. Dhe le të them që varet nga gjendja ime shpirtërore. Edhe biografitë historike i kam shumë për zemër, siç e kam vënë, siç u avura edhe në Dukje. Më pëlqen shumë mendjet gjeniale
mënyrën se si e përvetësojnë jetën, një gjë shumë të thjeshtë, futen në detaje të padukshme për një sy normal. Dhe unë ato mundohen të kap, të paktën tek libri. Në duar për momentin cili është libri që po shfletohet, sikur edhe gjysmë rreshti çdo ditë. E vërtet, në fakt kam Aleksandër Zenicinin, vitin 1914, kur fritet përpara është një nga figurat shumë të rëndësishme të letërsisë ruse. Është i pari, mund të them, pa dashur të vi fort në libër, por mund të them që është një nga figurat që unë kam shumë për zemër, pse ishte i pari akademik ose le të themi, po një mendje e lirë në Rusi, që shkruajti të zezën të bardhë për kampet gulake që pati regjimi Stalingradit. Më ka pëlqyer jashtë mase, në momentin kur, madje për shkak të gjithë historisë që mbaq Sol Zenicini, ishte për, vetëm për ti u krijua dhe termi të drejtat e njerëzit. Ishte era parë që Amerikanët, kur ekstraduar në Amerikë, dhe më thënë, pas të gjithë torturave që pësojnë në kampet gulake, ishte era parë që shikoni një person të degraduar në atë formë dhe thjesht për një mendim ndryshe, dhe më thënë, për mendimin e ti të lirë. Kjo është arsyeja pse e dua shumë si autor. Dhe autor të tillë, domethënë që janë kundër rrymës dhe kundër masës, domethënë. Më pëlqen jashtë masës shumë. Vitin 1914 tregon domethënë epokën e fillimin e epokës para revolucionit, domethënë rusë që kanë qenë në 1917. Në 1914 ishin kultivimet e para të popullsisë fshatare, domethënë se si u shfrytëzua ajo dhe gjithçka. Është një libër vërtet shumë i bukur. Besoj vë je bindur të ka shpreja se arti në përgjithësi është një dritare e re mendimi, një dritare e re nga ku drita mund të lejoj të shohësh ndryshe vetën, po dhe njerëzit që të rrethon. Në këtë botë është dhe libri. Pa diskutim, dhe më thënë, letërsia është artë më vetë, nuk diskutohet fare kjo pjesë, dhe më thënë, letë themi që letërsia, ose më saktë, po, vetë libri në vetën e ti, janë, si i thonë të zgjuarit, është janë, e gjithë historia njerëzore është aty, dhe më thëmë. Varet çfarë duam ne të marrim nga ajo. Sa më shumë të, dhe sigurisht ai që është ulur për ta shkruar atë që ka shkruar, ka jetuar diçka, ose ka një mendim të tjen, nëse nuk e ka jetuar, të paktën ka një mendim të tjen. Dhe jam e bindur që ka lexues plot, që i përshtaten, ose e duan ta marrin edhe ta bëjnë të vetën. Arti gjithmonë ka qenë një nga, si mund ta quaj unë, një nga zinxhirët e shkyera të çdo shoqërie, domethënë pse të shkyera, është i vetmi burim, pavarësisht se politika ndikon gjithmonë, domethënë, po është i vetmi burim që është si një rreke uji që rrëshket dhe e gjen gjithmonë trajektoren, shtratin e tij. Sado i vështirë mund të jetë, sado bllokada mund të ketë, gjithmonë do ta ketë një formë, qoftë kamufluar, për të shpërfaqur veten e tij. Kjo ndodh në çdo lloj forme arti. Një nga këto është edhe libri sigurisht, domethënë. Do ndalim pak te faqja juaj personale, sepse në një farë mënyrë do të na shërbejë si një indikator i vogël për të na treguar numrin e ndjekësve, të cilët nuk janë të pakët në disa muaj që faqja vepron, por dhe atë që ti ke vënë re kuriozitetin e tyre për të analizuar, për të bërë një pyetje ose jo mbi një libër të caktuar. Në fakt unë nuk e nisa si një faqe që o burra po hydha unë dhe po bëjë një 50 followers, apo ndjekës, si mund të themi, në Shqip. Unë njësa thjesht për të shfaqur atë botën tim e shpirtërore, të brëndshme. Nuk është jam aktive në kulmin e kulmeve. Thjesht, unë kur shkruaj për një libër, shkruaj shumë pak atë perceptimin tim bazë për atë libër që kam lexuar, ose mendimin që mund kem për librin që do lexoj. E kam shumë të shkurtër, sepse nuk dua ta shuaj atë kureshtin e lexuesit, por mundohem t'i ngacmoj kureshtjen. Ato pak veta që janë në paqe, mendoj që nuk janë një lexues. Dhe nuk janë pak, sepse siç folim për 1.500.000 tjerë lexojnë, apo 1.000.000 tjerë lexojnë. Dhe jam e bindur që nga këto 500 apo 1.000 të tjerë, apo 3.000 të tjerë që ndjekin faqet blogerët e librit, jam e bindur që ato e përcjellin në përditshmërinë e tyre atë që shohin nëpër faqe. Kështu që edhe blogerëve ju them që përpiqeni të jepni pozitivitet ndjekësve tuaj, keni të krijoni një marrëdhënie shpirtërore me to. Pse jo sa më cilësore, duke përcjellë të pozitivitet. Kjo shpërfaqet edhe në përditshmërinë tonë. Dhe nuk janë pak, sepse rritet sociale po shërbejnë edhe për mirë, nuk janë gjithmonë edhe për keq. Ka pozitivit, kanë anën e tyre pozitive, na kanë lidhur me botën, kanë ngushtuar barrierat, kanë nxjerrë një informacion që deri dje ishte i mbyllur.
sot thjesht mjafton të kesh dëshirën, ndërkohë që ishte një luftë e madhe njëri një kohë, domethënë. Kështu që mendoj, atë që kam re, edhe nga kjo faqe që unë jam habitur, është se njerëzit flasin pa bariera orar pa orar, në 12 natës, në 1 natës, në 7 mëngjesit. Ne kam të diskutojmë mbi. Thjesht dhe nuk pyesim fare, ato janë lezuz, është që nuk pyesim fare, domethënë se shqetësohet tjetri, mjafton që ka një person që i kupton në atë që kanë së brendshmi. Dhe ato janë thjesht të hapur të flasin në çfarëdo lloj orari, në çfarëdo lloj dhe pa ndalim, pa që nevojë ta ndin fytyrën time. Domethënë bizedohet për gjë. Thjesht kanë dëshirë. Është libri epiqendra. Epiqendra është libri dhe pastaj nga libri buron gjithë bukuria që ka njeriu në veten e vet, domethënë. Çfarëdo profesioni të ketë, libri thjesht ja kultivon atë, domethënë. Të falenderoj shumë që edhe në këtë bisedë mundon të vendosim librin për ato pak minuta që kishim në qendër të vëmendjes dhe pse jo edhe shumë të tjerë më pas të bëjnë të njëjtën gjë. Vendosin librin të parë më pas gjithë gjërat e tyre në rrjedhoj. Kjo do ishte sigurisht idealja. Normalisht nuk do të thotë që ka marr fund çdo gjë, por edhe që jemi nga më të mirët nuk e themi dot. Po të mundohemi dhe sigurisht edhe media është një faktor shumë i fuqishëm për promovimin e temave shumë cilësore për jetën. Gjërat shkojnë akoma më mirë nga ç'mund ta mendojmë neve.